un jam andi veky është programi për fëmi, apo si që e kemi quajtur ne Dizë Lonjat. Edhe këtë herë kemi përgatitur disa pyetje për fëmi, si cili prej tyre ka vën mendimin e ti. Unë ju ftoj që të ndiqni përgjigjet e zicëllonjave të emisionit që kim të këndshëm. Edukata është me ndëgju thuese, me ndëgju prindërit, dyshen, dyshin, motrën, të mdhenjën, abën, dajën, gjigjen. Edukata është për me ndëgju prindërit, shatoj, dyshin, dyshen, tetët, dajët, edhe gjallë dhe mi, gjësë më të ndaj, gjallë dhe gjithë. Edukata është që shumë është mirë, kur t'i bëjtë të tirat, kur t'arra, kur t'a kësh nana, babajin. A vetëm nana, babajin, a vetëm shtëpi du të nësjel me edukata që ishtë, ku? Është po, duhet me mbu në shtushtën, duhet me avonë ku të këtë nevoj shoka se shoqja për glenqën ose lakën ose për kumën, duhet me avonë. Edukata është një ndërgju për letë, një ndërru, po të nasën në shku, na në shku, të bëshem me nasën shku një shqitore, na doni në shku. Ose me nga thonë shko blemat një lipiska dhe një diçka, një qipsi si të shihem dhe martë me nga thonë nga du me shku jo me thonë heq më në shko t'i vetë. Me kishën, gjishën, mënën, babajën, mësvesën. Kush mi edukuar? Të vezli. Edukata është për me mengu gjyshin, babin, mamin, si për shembu babi ta lip qenëse, një të shmja për ta lip edhe diska për me ndrejqen, një të shmja që. Edukata duhet me përgju mësuesën, duhet me bëdë dhe tire, duhet me ledzu, duhet me ngu prindërit. Gazetari o që i shumë vjetëre të me jacën njërëve nga përshpija. Gazetari shkru gazeta, gazetari dhe në televizor. Gazetari është e bërë gazeta, po tiri i bërë letrës në jetë. Po staj gazetari dhe në televizion. Qëta të në punë? Në televizion full. Gazetari i bjen gazeta, në përshpia, në lem, në përpostate, të jo. A ju pëllë që e mbuna gazetari? Po. A kështë pasë të shirë në bujë gazetari? Jo. E përse, ju keni planë të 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 të
lartë, që që në pisan, që s'lezan, që nuk bërë të tira. Për ta që jënë me zila, ku që sa jënë në në nëse babaj, shko mirë me një gotë ujë, a i thotë që mirë e vetë. Ase babaj ku të thotë shko mirë me qelë së të makinës, a i nuk shko një thotë shko vetë ajtë. Për tanë që është ajtë që që bënd të tjërë, ta që është në redzu, që nuk i bënd të tjërë, ku të vjerë në shko gënje, thotë që ku në bënd të tjërë, ku marrë në bënd të tjërë. Për ta si o që kam vogër, ku të shkoje në shpim, në që që ku të jabe dhe tira, i dhje mërzime për e bo, i dhje mërzime vodëve, ku të dojë një kushit, shko që të madoje, a i shkot, hec mërë për dhje mërzime me në shku me ta qitë. Për ta kë është, një kush të vërta lipe, një gotë ujë, ose një gotë, gjën, ati thuhaj që mire dhe ti ku shiku shumë i haron qelsat e makinës si të qko me jo shko vet i thore një, që isha i thot shko vdjema një ati i thot jo vet shko vdjema për ta që është që i vjen mërzimi bote të nga ta në aj vjen shkull edhe i thot mësusës gish në haru aj gënje. Për ta që është që nuk e nga mësusën, nuk i bëndë të tjërët, edhe hec nuk e nga mësusën në anglishtët, a mësin fetarën që nuk mësën hec, edhe nuk i jakëtën lafë në anë i babet edhe hec nga. E ba i për ta? Jo. A e njës minuti ku a keni për një shokë a shokë? Ne pa. Qa ta ka? Pa? Ja, a i shumë rrejët. Po, ja da keqa rrejët, da më shonë a kaqë. A shkër ta ka? Interneti është Putin Facebook, punon me telefon, ku të më shta dishtë sa bojnë 4x4, ku dush me logarit, dush me internet. Me qka e përdori në internet, si e përdori në internet? E përdori me telefon, me kompjuter, me iPad. Interneti është që mund me qëllë Facebook, me hinë Facebook, me lujtë loja, me qëllë filma, vizat i morë, ose muzikë, me në buë. Si e përdojnë interneti, me qëka? Si e shpushon? Me telefon. Interneti është që me përdojnë me instalun dhe në loja dhe shpushon. Me ato mund me instalu do një Skype me fol. Ju a përdojnë në internetin? Pa. A përdojnë në shumë? Pa. Në në përnë në internetin. Në shumë. Me internet mund me mësu për që a buk më këti shumë geografia, në internet, e këshir, ati të ka, ati të regon, qka është geografia, edhe për shumën ku të shkojsh në market, kur të blesh, a shqitësja e logarita, kisha pare duhet. Me internet në një në lujt, me fol me familjen që janë atje lartë, muj me him Facebook. Si a përdori internetin? Jo. Asë një asë përdori? Ka një herë. Internetin ku të shme email, insta
cun acei chitloane și cu mehii, de cun acei chimici, mehii pe fol. Internetul ăsta. Mergi cu uitări, mergi cu Floia, dă-ne în tare familie, stăm cu școlă în Zvițele, în Germanii, cu lui Nicola, da. Mesaje, mergi un meșut de familie, pe Antoară, cu școli, în Germanii, o să știm unde ne dă mesuri. Internet, eu mesaje, mesuri. Ai cu domnul internet? În ziua, une just one internet scrui Dani help pretire și cai parala mes e folie me hală me tinte și ai cam dar Dani în Zvițe în Germanie. Ai scris domnul și un internet? Da. Une pac. Da? Se tot doi. Poți fără și ea? Poți fără și ea? Una se perdure și un se sit pe me. Un doctor. Camera cu televizor și cu schio și cu schio cu televizoie de pușii cu televizoie de aimă. Iti este un televizor. Camera mea e haineza în apărtasma. O să ne scol. Iti este un familiat. Ar fi de frică camera? Eu. Camera este de incizor, incizor de armă. N-ai incizor neve. N-ai ce zon fumie, vei fi clasă, n-ai ce zon acest în televizion. Fii și o familie. A cine familie e? Familia. Cușerit, mătra, aria. Nervoză, știi, cușcut nervoză, o să mami, o să babi, cu tipul dicica a ta n-are. Nervoză, ce... Prin ești nervoză, dorme și utenghecu. Ești nervoză. E nervoză. Ești nervoză. Se poate să-i îndișcă, tăne nervoză, odnare, tăne dorme și utenghecu. Nervoză, ce n-am muhalit, o să mă fi doni geam, o să mă prind doni de el, nu de nani, o să vă nu nervozu, edhe nu mă ciute mie cu mine și. Nervoză, cu nervoză, vezi că ți sunt mame, zbave, spomir mă negătui. Ai nu ta bien, ta ne nervozohesh, ta ne duhet me qute mjeku. E pësa me qute mjeku? Se ka hik nervoza, ta ne mjeku, ta hek nervoza. Kër qka ishte mjeku, aj ta hek nervoza, në kontrola. Me dhe si të kontrolojt e këtë nervoza, po? E ti a nervozohesh? Jo.
E ti çka kupton me nervozë? Me nervozë? Babi, kur nervozove, do më që më bëzdi kur shta merë topin, ai ta merë dhe imo, hitë ta kësën ta merë bëmbën, hitë ta kësën ti nervozosh. Jemi përsëri këtu në studio, besoj që keni kaluar këndshëm. Përshëndetjen nga Xixëllonjat dhe nga unë Andi, shihemi në javën e ardhshme, mirëmbrëmje. Thank you.